Kishin kultivuar dhjetëra bimë narkotike në një parcelë në fshatin Zgërdhesh dhe po përgatiteshin të kultivonin të tjera. Arrestohen në vendngjarje dy shtetas. Të dy të arrestuarit ishin me precedent për të njëjtën veprimtari kriminale. Lidhur me këtë rast të sapo publikuar, policia ka bërë me dije se si rezultat i një hetimi me metoda proaktive, kryer nga specialistët për hetimin e krimeve të stacionit të policisë Fushë-Krujë, në koordinim me prokurorinë, me qëllim dokumentimin e veprimtarisë kriminale të dy shtetasve në fushën e narkotikëve, u finalizua operacioni i koduar Kushtet. Gjatë operacionit u kapën në flagrancë në parcelën në fshatin Zgërdhesh, ku kishin kultivuar bimë të dyshuara narkotike cannabis sativa dhe u vunë në pranga shtetasit KB, 52 vjeç, dhe AS, 54 vjeç, të dy banues në Fushë-Krujë. Përveç bimëve të kultivuara, të cilat u asgjësuan nëpërmjet djegies, u konstatua se po përgatiteshin për të kultivuar bimë të tjera në këtë terren. Materialet procedurale iu referuan prokurorisë për veprime të mëtejshme. Policia apelon për të gjithë qytetarët dhe kryesisht për shtetasit që jetojnë në zona rurale që të denoncojnë menjëherë çdo indicie që kanë për përshtatje të sipërfaqeve të tokave në afërsi të banesave të tyre për kultivim të bimëve narkotike. Bashkëpunimi me policinë është thelbësor për goditjen e këtij fenomeni me pasoja penale dhe sociale.